Shqiptarë dhe Maqedonan City janë më të nënpunësuarit e rajonit. Kjo do të thotë se edhe pse kërkojnë punë me kotë plot, gjenë vetëm e të pjetëshme pra part-time. E janë jo pak, por afro 25-34% e të punësuarve që nuk gjenë do të, të punë 8 orë në ditë. Të dënat janë publikuar nga një sëndash i Gallup në studimin e artme e punës ku flitet për nënpunësimin. Indeksi Gallup mat përqendjen e të anketuarve në fuqinë punëtore, të cilët punojnë në kapacitetin e dëshiruar dhe atyre që punojnë nën në kapacitet. Sipas raportit, Shqipëria dhe Maqedonia kanë normën më të lartë në Ballkan të nënpunësimit, ndërsa shfaqet më mirë Serbia, Malizi dhe Bosnjë-Hercegovina me rreth 14 deri 25%. Kryesisht punët që bëjnë shqiptarët part-time janë në kompani call center, në turizëm, pujësi apo dhe në kompani ndërtimi, pasi një pjesë janë student apo nën në moshën 18 vjeç dhe ligji nuk leon që të punojnë me koto plot. Ndërsa disa të tjerë varen nga punësimi sezonal apo projektet që marin punëdhënësit e tyre, po ka dhe kompani që nuk kanë shumë para dhe i paguajnë me honorare, kështu që i mbajnë nga dy dhe rrë gjashtor punë në ditë.